Në këtë bised, në këtë takim, kushtuar njërit prej figurave më të ndritura të letërsisë vërtet shqiptare, i cili ra për të bërë i pavdekshëm për të vërtetën, për të vërtetën që ai besonte, për lirin, fjalën e lirë, dignitetin njerëzor. Hafzi Nela është dëshmi e fundit mbasi ai u varë në si sot 34 vite më parë në sheshin qendror të qytetit Kukësit, dëshmi kryesore se Enver Hoxha ishte një Hitler i vërtet, i pas luftës dytë botërore. Kam qenë hapat e mia të para në politik, kur i ftuar mirja pjesë në një kongres të partive demokratike të Europës. Në atë kongres, do të thënë gjithsej 4 muaj pas themelimit të opozisë këtu, më dhanë fjallën dhe majta një fjallë. Por në deklaratën e ati kongresi, ku ishte Thatcheri, ishte Jacques Chirac, ku ishin personalitetet më të shquara të kohës, ata e cilësojnë Enver Hoxhën si Hitlerin shqiptar të pas luftës dytë botërore. Europa gjatë 50 viteve komunizëm kishte njohur diktator nga më të egrit, i tili ishte Brezhnevi, të til kishte të tjerë, por i vetmi që u krahasua me Hitlerin, ndonëse dije që kishte luftuar, po u krahasua nga ato burra dhe gratë të shqyra të Europës, me Hitlerin ishte Enver Hoxha. Dhe në gjithnjë e kam mbajtur në mendje dhe jam përpjekur të kuptoj thellë shkaqet që i shtyn këta burra të mëdhej dhe gra të njohura, burra të gras shtetare të Europës, dhe gjykoj se dy kanë qenë shkaqet më kryesore në cilat Enver Hoxha njët të mërësisht me Adolf Hitlerin. Njëra për i këtyre ishte qëndrimi ndaj fjalës lirë dhe opozitës. Një filozof i madh dhe një nga intelektualët më të shquar të tokës gjermane, Karl Jasper, ai u mor shumë me analizën e nazizmit dhe e ndihmoi shumë kombin e tij që të ndërgjegjësohet për përgjegjësinë që pati në një farë mënyre në tolerimin por dhe mbështetjen e regjimit. Karl Jasper shkruan në
librin e tij Fajgerman, se në kohë lufte, ishte fjala për kohë lufte, për Hitlerin, të ishe opozit, të menoje për qenë, të bëje opozit, do të thotë të hapje varrin me duart e tua. Por kjo për Enver Hoxhën ishte e vërtet jo vetëm për gjallë të tij, por mjerisht kjo mbeti e vërtet edhe pas vdekjes tij dhe shembulli më dramatik i kësaj të vërtetë të hidhur është Thaf Zinela, i cili do varej në Litar në 10 gusht të vitit, jo në kohë lufte, jo në kulmin e përplasjeve, po për kundrazi, pas frymës Helsinkit, të cilit Thaf Zinela do i kushtonte një nga poezitë më të bukura, të varej në një kohë kur për disa muaj më vonë diktaturat do të binin njëra pas tjetrës fal lëvizjes të fuqishme të Lez Valezës dhe më vonë të disidentave të tjera. Enver Hoxha në këtë raport ishte një Hitler i vërtet, sepse si asnjë tjetër tregoi zero tolerancë ndaj fjalës ndryshe, mendimit ndryshe. Sot shumë prej jush që u përkisni familjeve të nderuara e dini se dekapitimi i elitës kombëtare ishte akti i parë antishqiptar i elitës së formuar në Perëndim. Unë ju rikujtoj ju vetëm një fakt. Pasi hoqi me ndërhyrjen e Shteteve të Bashkuara dhe Organizatës Kombeve të Bashkuara kampet e përqendrimit, të cilët i mbajti për disa vite dhe ushtroi genocid të vërtet, infanticid të vërtet në këto kampe, mban njërin në kuq i fundit, mos gabohem. Këta 100 burra dhe gra që ishin në kuq, 60 prej tyre ishin të shkolluar dhe me universitetin Perëndim. Duhej zhdukur. Dhe ai zhduku dekapitoi në tërësi elitën tonë kombëtare të formuar në Perëndim. Por mbrapa ai u tregua po kaq mizor ndaj të gjitha atyre që guxuan në letrat shqipe të dalin jashtë doktrinës zhdanoviste, e cila i konsideronte letërsin, shkrimtar dhe poetet si inxhinier të shpirtit të njeriu të ri, të deformimit njerëzor. Dhe çdo gjë që do të dilte jashtë të kësaj kornize do të pushkatohej, do të ekzekutohej, do të trenohej dhe s'do dilte më. Këtë fat psuan me dhjetra e dhjetra shkrimtar, poet. Këtë fat psuan Trifon Gjagjika, Fadit Kokomani, po flasë në periudhen
e plejadës së re, pasi u zhduk plejadë më parshme. Lezhë, më vonë të pavdekshmit Wilson Bloshmi, Leka, vetëm për poezitë e tyre, sepse nuk pranonin kurse si të hyni zonin të keqen, të hyni zonin të glorifikonin monstruozitetin, antivlerat, antikombin, por me shpirt donin të paraqisin shqiptarve atë realitet. I tillë në këtë altar pushon poeti Havzinela, i cili qëndroi pamposhtu dhe përdori vargun e tij, besnikrin ndaj vargut të tij, për të qëndruar njëri. Kisha katolike ka dha një shembull të shkëlqyr dhe i ka bërë një shërbim të madh kombit, mbasi arriti me një proces shumë serioz të faktoj martirët e saj para selisë së shejtë. Dhe ne këtu përjetuam një ngjarje të jashtëzakonshme në historinë tonë kombëtare. Vizitën e Papa Franciskut dhe më pas lumnimin e 40 shejtorve të mendimit, të besimit tek Zoti, për kulturën tonë, e cila është zbashku me gjuhën, filli më kryesor i identitetit tonë, i qenjes sonë si shqiptar. Havzinela, Wilson Bloshmi dhe të gjitha ata të cilët u sakrifikuan për të vërtetën to për e krijimit tyre, nuk pranuan zhdanovizmin si një rrymë e mashtrimit, e gënjeshtrës, e përçudimit në kulturë dhe letra, janë shejtor të kulturës sonë, të letrave tona. Ndaj dhe në vetëdijet plot se kemi bërë pak për t'i vendosur ata në pjedestalin ku e meritojnë, dhe t'i nderojmë sot Havzinelen me zotimin se do bëjmë gjithçka që ata të marrin vendin e merituar në kulturën shqiptare, në letrat shqiptare, si heroj, si martir të fjalës së lirë dhe të vërtetave të njeriu. Dhe njëherë, unë ju falenderoj shumë dhe do ju la ju të shprehni, kemi vllau në Havzinelës këtu, që shpreh kënaqësinë e madhe që ka ardhur në bashkëpunë, të tjerë që e kanë njohur
e kanë studiuar. Prandaj le t'ia kushtojmë në këtë bisedë njërit prej poetëve martir të letrave shqipe. Faleminderit.